Zonja Ministre, mirë dita, mirë se erdhët në këtë intervjis me Zërin Amerikës. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ju morët pjesë në sesionin e posaçëm të Asamblesë Përgjithshme të OKB-s për korrupsionin, luftën kundër tij, problemet që sjell ky fenomen. Çfarë konkretisht mësuhet nga ky sesion dhe çfarë mund të ofrojë Shqipëria pra në këtë diskutim? Është hera parë që Asambleja e Përgjithshme organizon një sesion të posaçëm për luftën kundër korrupsionit. Masat që duhet marrin shtetet për të arritur rezultate të mira në këtë luftë. Në deklaratën time politike deklarova vullnetin e qeverisë shqiptare, jo vetëm për faktin që e ka në prioritet kryesore luftën kundër korrupsionit, por njëkohësisht edhe angazhimin që ne do të ndërmarrim për të krijuar të gjitha mundësitë, jo vetëm për të parandaluar korrupsionin, por dhe për ta luftuar atë, sidomos në rastet kur lidhet edhe me parandalimin e pastrimit të parave. Dhe njëkohësisht sekuestrimi i parave të cilat apo aseteve që vijnë nga veprimtarit palishme ka qenë në fokus edhe të kësaj mbledhje të posaçme nga Kombet e Bashkuara, duke parë që korrupsioni është shumë ngushtësisht i lidhur edhe me veprimtarinë e krimit të organizuar. Zonja Gjonaj, bazuar në fjalën që mbajtët ju në OKB, ju flisni me një lloj optimizmi për masat që ka marrë qeveria shqiptare. Megjithatë, në anketat të njëpasnjëshme që janë zhvilluar, sidomos me investitorët e huaj, pengesa kryesore që ato vënë në dukje është korrupsioni që e pengon kapitalin e huaj. Pra, si mund të shpjegojmë këtë mospërputhje mes këtij optimizmi, masave që ju thoni që ka marrë qeveria dhe mungesës së rezultatit që shohin investitorët? Ne deklaruam atë çfarë Shqipëria ka arritur deri tani, çfarë masash ka marrë. E kemi filluar nga sistemi i drejtësisë për të ngritur institucione të cilat do të luftojnë korrupsionin në nivele të larta, edhe funksionarësh politik, dhe padyshim duke ofruar të gjitha mundësitë për të ulur korrupsionin e vogël nëpërmjet ofrimit të shërbimeve online, por padyshim edhe nëpërmjet një sër mekanizmave, të cilat tashmë janë gjithëpërfshirëse në parandalimin e luftës kundër korrupsionit. Raportet ndërkombëtare, raportet e organizatave të ndryshme kanë të gjithë të drejtën për të nxjerrë problematika që lidhen me fenomenin e korrupsionit, por padyshim ne kemi gjithë të drejtën për të dhënë jo vetëm çfarë kemi arritur si rezultate, por dhe angazhimin ton për të avijuar betejën për luftën kundër korrupsionit. Zonja Gjonaj, të ndalemi tek procesi i vettingut, reformat në drejtësi, madje në një masë radikale, janë parë si të domosdoshme për problemet që shiheshin në këtë sistem. Megjithatë, drejtuesit e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë kanë dëshmuar se janë krijuar mungesa në magjistratë dhe kjo po ndikon tek funksionimi i gjykatave dhe prokurorive. Sa e shqetësuar jeni për këtë problem? Një ndër arsyet pse kjo reformë filloi ka të bëjë pikërisht me luftën kundër korrupsionit brenda sistemit të drejtësisë, dhe është më mirë të kemi një sistem drejtësie që të ketë vakanca me gjyqtar dhe prokuror, sesa të kemi një sistem drejtësie që të përbëhet nga gjyqtar dhe prokuror të padenj, të korruptuar, të lidhur me krimin apo jo profesional. Kemi filluar të marrim masat që në momentin e parë duke rritur numrin e magjistratëve që hyjnë në shkollën e magjistraturës, por njëkohësisht duke rritur edhe prurjet për sistemin e drejtësisë. Nga ana tjetër, ne po punojmë së bashku me Këshillin e Lartë Gjyqësor për një hartë të re gjyqësore që ka të bëjë me organizimin e ri të sistemit të drejtësisë në gjykatat e rrethëve gjyqësore, por dhe gjykatat e apelit, të cilat do të mundësojnë uljen e numrit të gjykatave, duke rritur profesionalizmin, duke rritur efektshmërinë, por njëkohësisht pa cënuar në asnjë moment aksesin e qytetarëve në sistemin e drejtësisë. Drejtuesja e KLG-s ka ngritur shqetësimin se e ka sjell këtë hartë që sapo e diskutuat ju e ka sjell që në shtator në tavolinën tuaj edhe ka pritur që të ketë reagim nga ministria juaj. Ajo thotë se ministria ka zvarritur procesin edhe kjo po pengon funksionimin e gjykatave. Pse nuk ka pasur një lëvizje më të shpejtë për ta zgjidhur këtë problem? Në fakt nuk e kam arritur të dëgjoj kryetaren e Këshillit Lartë Gjyqësor, por të dy institucionet kanë qenë në bashkërendim me njëri tjetrin për këtë proces. Këshilli i Lartë Gjyqësor ka dhënë propozimet e tij pasi kemi kryer një analizë së bashku me misionet e asistencës dhe të dy institucionet tona. Nga ana tjetër ka dhënë mendimin e saj
se si do të duhet të jetë harta regjysore. Ministria e Drejtësisë ka shprehur pikpamjet për të mos patur një kufizim dhe një mbyllje të një numri të lartë të gjykatave, dhe kjo është arsyeja e cila na ka mbajtur pa e miratuar si dokument për të gjetur një dakordsi të përbashkët, por nuk do të thosha që ka pasur zvarritje, për kundrazi. Nuk mundet kurrësisht që të bëjmë eksperimente të cilat mund na sillin nesër një pasojë të rëndë, dhe për këtë arsye unë besoj që ne kemi arritur në një dakordsi midis dy institucioneve për ta miratuar këtë hartë regjysore. Janë ngritur shqetësime se ju keni bërë ndërhyrje në 10 ligje të rëndësishme, edhe këto janë bërë në një mënyrë shumë të shpejtë, dhe ka pasur akuza që ju nuk e keni ngritur për konsultim publik këto ndryshime. Si ju përgjigjeni këtyre shqetësimeve? Kjo nuk ka qenë një proces thjesht një muaj, 5 ditë, ka qenë një proces shumë i gjatë. Ne kemi punuar në grupe pune së bashku me institucionet e reja të drejtësisë, të cilat kanë qenë të drejtë për drejtë të interesuara lidhur me këto ndryshime, por nga ana tjetër patjetër në çdo moment edhe me partnerët tanë ndërkombëtar, të cilët kanë qenë aleati dhe mbështetësi kryesor që në fillim për reformën në drejtësi. Dhe këto ligje, kjo paketë, e cila është paketa më e rëndësishme pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese të 2016-s, është konsultuar dhe diskutuar në këto grupe pune në mënyrë të vazhdueshme dhe në mënyrë shteruese. Dhe në asnjë moment nuk janë prekur apo cënuar shtyllat kryesore të asaj çfarë ka sjell reforma në drejtësi me miratimin e ndryshimeve kushtetuese të 2016-s. Zonja ministre, ju falenderoj për bisedën. Faleminderit juve.